Unë po mendoj se tër kjo ka ndonjë papavia apo qëllim jo të mira. Si me numër një, me ullë reputacionin shtetin tonë. Dëmtimi i raporteve të shkëlqyeshme midis Kosovës dhe Turqisë. Të sulmohet pa nevojë presidenti e Kosovës, i cili i përgjigj thirrjes së komisionit të tregohet mos respektimi dhe ulje e kredibilitetit ndaj institucioneve tona. Raporti i përpilluar nga ana e komisionit është një raport fatal e dështim juridik, në të cilën vetë komisioni ka bërë gabim me angazhimin e ekspertit ndërkombëtar, pikërisht ku e ka caktuar një ekspert nga Amerika. Dhe këtu kemi konflikt sepse Amerika është shteti i cili strehon kryesorin e kësaj organizate terroriste. Unë po pyes juve, a ka logjik që dikush të strehon kryesorin e organizatës terroristeve e pastaj të bëjë një ekspertizë të besueshme? E para, zoti Domka, këtu nuk jenë në parlament të Turqisë, por jenë në parlamentin e Republikës Kosovës. Që dallim është elementar për me bo kur dilë që aty në foltore. E dyta, ne të ftojmë të gjithë si deputet të Republikës Kosovës, mos me keq përdorë foltoren, për me sulmu një raport shumë të rëndësishëm mes Republikës Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo është e dyta. E treta, unë e thash në hyrje të fjalimit tim. Raportet me Turqinë i shohemi nga prizmi i barazis, i reciprocitetit dhe interesave të dyanshme. Kurse kjo që ka ndodhur me deportimin e shtetasve turq është raport i vasalitetit edhe i nënshtrimit, kur ti nënshtrohesh plotësisht urdhrave të një shteti tjetër. Kështu nuk duhet të ndërtohen raportet mes Kosovës dhe Turqisë. Ky është raport i pabarazis edhe i nënshtrimit. Edhe është turp nëse ti kontribon që ati raporti të nënshtrimit dhe të vasalitetit. Ne jemi për marrëdhënie të shkëlqyeshme me Turqinë, gjithmonë do t'jemi. Dhe gjithmonë ne do t'a dallojmë Turqinë nga pushtetin Turqi. Pse, zoti Domka? Se sot mund t'jetë Erdogani, por nesër nuk është. A Turqia vazhdon me qenë. E Kosova gjithmonë ka me pas interes për marrëdhënie të shkëlqyeshme me Turqinë, po jo as marrëdhënie të shekullit 15 e 16, po të shekullit 21, raportet barazis.